Programin ekonomik të Partisë Demokratike me të cilin kërkon të vinë në pushtet, Lulzim Basha ja ka prezantuar edhe profesuesve të fasoneve, me të cilët ka ndarë dhe projektivat kryesore të tij. Në këtë takim, Basha kërkoi të bindë fasonë se plani propozuar nuk është vetëm një paketë premtimesh, por angazhim real që kreu i PD-s do të marrë për të drejtuar Shqipërinë pas 25 prillit. Taksa është 6-9%. Çdo litër naftë prej ditës parë qeverisë dalë nga vota 25 prillit do të jetë 240 lekë më i lirë. Për biznesin prodhues e njëjta masë do të merret me energjinë elektrike. Duke subvencionuar çmimin e energjisë, detyra e parë e qeverisë është të mos të abonoj rimbursimin të VSH-s. Gjatë këtij takimi, profesorët e fasoneve shprehin zhgënjimin ndaj menaxhimit të situatës nga shteti për këtë sektor dhe ngritën alarmin për një krizë që mund të çojë deri në mbylljen e bizneseve të tyre. U bën kaq vjet që ne dëgjojmë vetëm llafe të bukura, dëgjojmë vetëm premtime dhe në fund fundit ne vemi vetëm me rezultate negative. Për biznesin tim ku janë punësuar 230 punonjës. Konkretisht në moment që flas, u mbaroi punë të hënën dhe nuk e di se çfarë do ndodhi për minimumin 2 muaj të ardhshëm. Në shkuptim baronit hënë. Që s'ka asnjë lloj kontrate për sezonin që fillon. Nuk... Edhe përpara këtyre vështirësive që po kalon biznesi në Shqipëri, Lulzim Basha është i bindur se do të arrijë më komb ekonominë që vitin e parë të qeverisë së tij. Masat që kemi prezantuar, jo vetëm për sektorin tuaj, rimëkëmbja e industrisë së fasonëve në Shqipëri është plotësisht e mundur brenda 12 deri në 18 muajve të parë. Sulmet e kundërshtarit politik të tij për programin demokrat, Basha i ka cilësuar si certifikatë dështimit të qeverisë së Edi Ramës në këto 8 vite.